Ndonë se e ka filluar punën që para ditën e së hënës, kur zhvilloj seancën e parë stërvitore me skuadrën Kuqe Blu, trajneri i ri Vllaznis, Qatip Osmani, është prezantuar zyrtarisht sot për para medjave nga ana e drejtorit sportiv, Elvis Plori. Mendoj se kemi bërë një zgjedhje të cilën koha do të tregojë gjithsesi. Jam shumë optimist për punën që do të bëjnë të dy te klubi jon dhe jam i gëzuar që në këto momente po prezentoj edhe Qatipin edhe bashkimin në mjediset e klubit tonë. Më pas, fjala ka qenë për trajnerin e ri të Vllaznis, Qatip Osmani, një ish futbollist dhe ish trajner i suksesshëm në Maqedoninë e Veriut. Jam i lumtur se jam në një ekip siç është Vllaznia. Shkodra njihet si një qytet i futbollit. Jam i vetëdijshëm se në çfarë rrethi kam ardhur. Jam i vetëdijshëm për pritjet që ka edhe udhëheqësia, pa edhe tifozët. Në bisedat që patëm me udhëheqësinë e klubit, pash një udhëheqësi ambicioze, gjithashtu edhe unë jam ambicioze dhe sigurisht se me kalimin e kohës për Vllaznis pritën rezultatet. Vllaznia është një ekip e cila sinon kreun e tabelës, ashtu që mendojt se të gjithë së bashku në mbrenda që imi në klub, tifozët do t'ja arrim ati qëlimit. I pranishëm në këtë ceremoni prezentuese ishte dhe zëvëndës trejneri Bashkim Liu Boreka, bashkomba si trejnerit Osmani, i cili theksoj se ka 15 vite që bashkëpunon me kolegun e ti në kampionatin Maqedonas e Mëtej. Ne, gjithsesi punëtorët sportiv të cilët punojnë me futbolin, janë të vetëdijshëm, apo saqërisht jemi të vetëdijshëm për ardhjen në këtë klub Vllaznia e Shkodrës, që e dim se është klubi i vjetër, kogja i kahë moqëm i ndërtuar, dhe jemi të vetëdijshëm pasi që ne dikun të 15 vjetë jemi në ligën e Maqedonisë pa ndërpre, duke punuar në një ligë të parë. Dhe sa i përket Vllaznisë kemi marrë informata jashtëzakonisht të mëdha. Deputimi zyrtar në krye të pankinës Kuqe Blu për dyshen Osmani Liboreka do të ketë nesër kur Vllaznia luan në stadiumin Loro Boriçi kundër Erzenit për javën e 11 të Abisnet Superiore.